Seanca dëgjimore e Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore në Policinë e Shtetit nuk arriti të zhvillohej sipas parashikimit pas përplasjes me opozitën dhe mazhorancën për përfaqësimin e institucionet. Në mbledhje është dërguar për raportim zëvendës drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Sokol Bishka në vend të drejtuesit të institucionit Skënder Hita. Ky vendim u kundërshtua nga deputetët e opozitës, të cilët kërkuan praninë e drejtorit të përgjithshëm për të dhënë shpjegime mbi rolin e policisë gjatë procesit zgjedhor. Dua të dëgjoj drejtorin për çfarë arsye është e pamundur për drejtorin e përgjithshëm të policisë për të informuar. Mirë, pra jo, po ta dëgjojmë mirë atë për shkakun, jo për para. Nga ana e tij, Sokol Bishka deklaroi se ai ka qenë drejtues që ka koordinuar punën e Policisë së Shtetit gjatë zgjedhjeve të vitit 2025 dhe se kishte tagrin për të raportuar për çështje të kërkuara nga komisioni. Në të dy rastet, qoftë për ndryshime në ligjin për Policinë e Shtetit, qoftë dhe në rastin sot për reformën zgjedhore, në dy rastet kam qenë unë protagonisti që kam propozuar ndryshimet për Policinë e Shtetit, në ligjin për Policinë e Shtetit, dhe unë kam qenë i autorizuar nga drejtori i përgjithshëm i policisë ose zëvendës drejtori i përgjithshëm për çdo rast ka ndjekur gjithmonë aktivitetet zgjedhore. Dhe në rastin në fjalë, drejtori i përgjithshëm ishte drejtor në një qark, në një provincë, kurse unë kam qenë përgjegjësi për procesin zgjedhor të vitit 2025. Këtë, nëse juve keni eksperiencën, nuk e vë në dyshim. Të kishte ardhur drejtori i përgjithshëm i policisë dhe ju të ishit aty në krah. Duhet vinë krerët, nëse ai është i pazoti që të përballet në një komision parlamentar, atëherë ta heqin atë, të vijeni juve. Dhe hajdeni juve në emër të Policisë së Shtetit. T'i marrin dhe drejtorët e tjerë, të vinë dhe të na përgjigjen gjitha pyetjeve që kemi neve. Të vinë t'i përgjigjen se kemi shqetësime. Debatet vijuan edhe për mënyrën e komunikimit mes deputetëve. Një përplasje verbale u shënua mes bashkëkryetarit të komisionit Damian Gjiknuri dhe deputetes demokrate Albana Vokshi, pasi kjo e fundit reagoi ndaj mënyrës së adresimit të saj gjatë diskutimeve. Si funksionon, çfarë nuk ka shkuar mirë. Dhe këtë gjë mund ta bëj dhe nën drejtori. Megjithatë, duro mos unë po ti di. Ore ti, jeta nuk është bardhë e zi e dashur. Unë kur t'jap një përgjigje, t'jap një diapazon më të gjerë për të gjetur vetëm. Po mirë, më zonjë, zonjë. Ashtu, mua e dashur mos më Po thuaj. fjala e dashur Jo, pra jo, mos më thuaj mua e dashur, e para. Po çfarë them, e dashur armik? Jo, jam këtu antare e komisionit, Po e mirë, para. po dakord, po të them E dyta, ajo që përgjigjja kërkoj ime mos është respekt O, për komisionin e Alban, të reformës lutem. zgjedhore. Pra, Kaq. po kupton, ti Respekt. je Nuk e bardhezi mendje më e caktojnë ato. dashur. Mos Jo, të jo. sta ndërtoj dhe jetën Zbatoni tënde. tani ka një Sta bëj rregullore. dot me ngjyra jetën. Unë them, unë të thash, po të lutem tash se tash. Si ti Po mos të them, u merr me jetën time Po të them, personale, pra, duro. private, se nuk e ke, Po nuk ta thash vën me- aty njeri me ngjyra që të më merresh thash. me mua. Po ta bëj me ngjyra. Nuk e bëj personale, Mirë, mos e bëj. mirë, dakord, dakord. Të lutem Po, e, sepse je mësuar po pse jeni që kaq ta acid, më? që ta Po si sfumosh keni, ore? rëndësinë e çështjes Po me pse- këto batuta po çka kote. kema, si, unë Diskutimeve të tensionuara, mazhoranca dhe opozita ranë dakord për shtyrjen e mbledhjes. Seanca e ardhshme pritet të zhvillohet me pjesëmarrjen e drejtorit përgjithshëm të Policisë së Shtetit Skënder Hita, si dhe me drejtuesit e Agjencisë së Inteligjencës Financiare, i cili gjithashtu mungoi në këtë takim.